Mirëmbrëma, ritakohemi si çdo të premte me mua Angelo Arunin në emisionin Insider, ku më bashkohet si gjithmonë kolegu redaktori përgjigjës për ekonominë Radio Televizionin Shqiptar Bardi Sejdarasi. Mirë se erdhe edhe njëherë Bardi. Përshëndetje, faleminderit për. Do tentojmë bëjmë një pasqyrim edhe një përmbledhje të momenteve më të rëndësishme ekonomike këtë javë, lajmeve, statistikave, zhvillimeve, projekteve të prezantuara, por që sigurisht besoj që fse deri para dy javësh kishim temën e profesioneve të lira si tema më e nxehtë e momentit. Ndoshta mund ta quash shash, ndoshta mund ta quash realisht zhvillim, besoj e kësaj jave ishte lajmi për marrëveshjen për 40.000 punëtor apo jo Bardhi? Vetëm lajmi, se marrëveshje nuk ka, po gjithsesi ka vend për komente sepse është mjaft interesant si lajm. Ndjekim fillimisht një material me momentin e parë kur u bë i ditur ky zhvillim për ta komentuar më pas në studio. Mungesa e fuqisë punëtore në industrinë e veshjeve dhe të kopucëve si dhe në turizëm ka bërë që qeveria shqiptare të marrë masa shtesë për të garantuar mirë funksionimin e këtyre bizneseve, pavarësisht trajnimit dhe incentivave për punonjësit shqiptar. Për të akomoduar këto nevoja, ekzekutivi është në fazën finale të nënshkrimit të një marrëveshjeje për të importuar punonjës të kualifikuar nga jashtë. Ministria po bën përpjekje besoj të mira për të thithur dhe punonjës cilësor nga tregu i huaj. Ajo që po jap si le të themi një re mundshme që do ndodhi shumë shpejt është që jemi në përfundim të një kontrate me një shtet i cili ka punëtor shumë të kualifikueshëm, shumë të mirë, shumë profesional në pjesën e disa industrive, duke përfshirë industrinë e turizmit dhe industrinë e veshjeve, pse jo. Mendoj që shumë shpejt do bëhet e mundur kjo lidhje marrëveshjes dhe shumë shpejt do të kemi punonjës të kualifikuar në Shqipëri që përveç të punonjësve tanë në Shqipëri do plotësojnë kërkesat e biznesit për krah të kualifikuar pune. Ndërsa Skan ka mësuar se nga kjo marrëveshje parashikohen të vinë në Shqipëri 30 deri në 40.000 punonjës të huaj të kualifikuar dhe shteti nga ku mund të vinë janë Filipinat. Fillimisht le të shohim se sa janë punëtorët e huaj sot në vendin tonë. Referuar shifrave zyrtare, të paktën deri në vitin 2022 presin përditësimin shifrat e fundit, janë 7930 punëtorë të huaj në vendin tonë, 18151 është numri total i të huajeve. Shqipëria në krahasim me vende të tjera, të cilat mos largohemi shumë të krahasohemi me Bashkimin Evropian, kalojnë vetëm në Europën Lindore, ka 8% të tregut punës zyrtarisht emigrant të huaj. Ndërkohë që në Shqipëri është vetëm 1.3% nëse flasim për ata të punësuar me pak, nëse do të përfshinim një sektor më të gjerë, do të ishte edhe më e vogël se sa kaq. Dhe cilët janë emigrantët punëtorë të cilët vinë në Shqipëri, kemi kryesisht disa vende pranë si Italia dhe Kosova, Polonia, të cilat ka shfaqur një interes vitet e shkuara, nga Ukraina ata të cilët janë larguar për shkak të luftës, të cilët një pjesë kanë zgjedhur që të marrin edhe një leje për të punuar në Shqipëri. Këto vendet e Europës Lindore kryesisht vazhdojnë në kontaktet si kryesisht agent imobiliar kanë hapur zyra për të shitur bashkombasve të tyre në vendet përkatëse. Turqia ka një edhe është grupi kryesor me numrin e tuajve në vendin tonë, 1087, kemi po ashtu nga Egjipti, Siria, por do të shkëputemi dhe do të kalojmë pikërisht tek Azia, ku shohim përveç indianëve, Nepalit, Bangladeshit, të cilët kanë një prezencë të fortë, edhe Kina 108, por mbi të gjitha 425 shtetas nga Filipinat punësuar deri në vitin 2022, shifra mund tjetë edhe e dyfishuar në 2023 si pas të dhënave para prake, të cilët pritet që janë sot punësuar në Shqipëri dhe ndërko pritet që ky shtet Filipinat jetë ai me cilin pikërish do të realizohet marveshja me shtetin shqiptar. Është një vëndi cili e ka të reguluar rëndshëm pjesën e largimit punëtorve nga vëndi saj, ka një kontingent të madh, një pjesë madhe popullsisë e cila është e punësuar jashtë kufive të vëndit dhe për këtë arsye për të mbrojtur shtetasit e saj, Filipina kërkon që të bëjë marrëveshje me çdo shtet ku do t'i eksportojë në mënyrë masive, kërkohet që këta punëtor të jenë minimalisht 23 vjeç, nuk pranohen më të lirë për të mos pasur abuzime me tregun e punës dhe një pagë minimale që zakonisht është $400, por që negociohet me çdo shtet, në rastin e Shqipërisë synohet që të jetë neto 400 deri në 600 euro minimalja në mënyrë që të mos shfrytëzohet thjesht si krah i lirë pune. Bardhi,
mendon se pari pa kaluar tek Filipina si do të vinë e me radhë. Mendon të në këto moment Shqipëris i duhet ky krah i lirë pune, apo nuk ka pse të vuajë turizmi dhe manufaktura, nuk ka pse të vuajnë shqiptarët problemet e fuqisë punëtore në turizëm dhe manufaktur? Po ta shohësh si që kemi parë në dinamik, sigurisht që një pjesë e mirë e sipërmarrjeve shqiptare kanë mungesë të dukshme të fuqisë punëtore. Pra, burimet njerëzore mungojnë dhe arsyet janë nga më të ndryshme, që fillojnë që nga emigracioni dhe pastaj që vazhdojnë dhe me atë që është defekti më i madh që kam thënë gjithmonë, sa herë bëjmë bisedë bashkë, që ka të bëjë me lindjet. Pra, ne vazhdojmë që të jemi një popull që po plakemi shpejt. Dhe madje numri i atyre që dalin pension është shumë i lartë, që krijon pikërisht sistemin e plakjes. Ajo që është e rëndësishme është mënyra dhe rrugët që janë zgjedhur për të siguruar këtë fuqi punëtore që mungon. Ju i përmendët cifrat me të drejtë, po nëse bën një analizë të plotë dhe shikon totalisht sa është fuqia punëtore aktive në Shqipëri, ti zbresës shkaj numrin e punojësve që janë buxhetor, pra po them publik, dhe të bësh pastaj pjesëtimet e nevojshme, nga 1.2 milion që janë si fuqi aktive, ishin 180.000 që ka qeveria, pushtetit qendror dhe vendor, dhe në total, po të pjesëtosh numri i atyre që janë punonjës të huaj, shkon 0.86%, pra është një numër i pa konsiderueshëm, as 1% e totalit. Po të shohësh edhe, unë kam gjerë dhe vitin e fundit, 1820, që me të drejtë e përmendët dhe ju, dhe po të shikosh edhe sektorët në të cilën janë këta të uaj, punë marës të uaj 1350, pa lej punë, bile kanë gjerë dhe 27 janë dhe këta. Por nuk është kjo çështja. Ka qenë tentativë e dhomave të biznesit, përfshirë dhomën e Tiranës, të cilët ishin një vizit punë, me thënë drejtën, në Filipine, autoritetet e përmandën që është një shteti uaj, po shpikrisht Filipinin, janë Filipinet, në cilë nuk kërkua plotësimi i kësaj vakance, po që e dani, të mungesës madhe të fuqisë punëtore, dhe do e mos që qeveria Filipine se ra d'akord, dhe përndaj dhe i është propozuar dhe qeverisë shqiptare, nga dhomën tregtisë e Tiranës, po dhe agjensisë AKPA, të punësime dhe kualifikimit aftësive, që të kenë mundësi të negociojnë dhe të afrojnë këtë numër që u përmend nga një prej drejtorëve të AKPA-s në një takim të fundit që është 40.000. Me që e kemi dhe prononcimin e zotit Jaka pikërisht lidhur me këtë çështje, ju ftoj që ta ndjekim sipas ti se cilat do të jenë detaje më konkrete nga kjo marrëveshje. Nevojën që ka tregu vendas për fuqi punëtore dhe sidomos në industrinë turistike dhe atë fason, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka e ka cilësuar të nevojshme, për të cilën duhet krijuar besueshmëri. Negociatat rreth 40.000 punëtor të kualifikuar nga Filipinet, ku Jaka ka qenë pjesë e delegacionit për mundësinë e rekrutimit të tyre, për Skan TV, ai ka treguar se kualifikimi është garanci juridike. Sipas Jakës, ata kanë kërkuar pagë minimale, 500 deri në 600 euro për nivelet më të ulta, dhe ato më të larta dy fish. Pra ata duan një garanci juridike për qytetarët e tyre dhe normalisht që kanë edhe një minimum në pagën minimale. Pra nuk pretendohet që punojnë së pra qytetarët nga Filipinët të vinë në Shqipëri dhe të punojnë me një pagë më pak se sa 500 deri në 600 euro neto. Dhe kjo është edhe një thirrje për sipërmarrjet shqiptare që të provojnë edhe burimet njerëzore që ka vendi ynë në mënyrë që të ofrojnë pagën e duhur, të bëjnë kualifikimin e tyre dhe të shohin mundësinë e rekrutimit të përfshirjes së tyre në ekonomitë e tyre. Por pse u hoqën nga Sri Lanka, punëtorët nga Bangladesh e disa vende të tjera? Edhe Bangladesh është bërë provë, edhe Indonezia është bërë provë, edhe vendet e tjera janë bërë, Sri Lanka dhe janë bërë shumë shtete provë, por realisht kanë qelluar pjesë, jo vetëm që ishin jo në nivelin e duhur nga ana profesionale, pra e kualifikimit të tyre, por janë pothuajse vëllezër shqiptarë, dembela data. Marrëveshja, edhe pse nuk është konfirmuar ende për ardhjen e kësaj fuqie punëtore, pritet të finalizohet në muajin qershor. Bardhi, së pari shifrën 20, 30, 20.000, duhet ta marrim si një kontingent që do të vijë realisht, apo si një kuotë midis të cilave këto dy shtete kanë rënë dakord? Duket që në bisedimet që janë zhvilluar në Filipine, është rënë dakord për këtë numër punojësish që mungojnë, pra realisht mungojnë, pra në sipërmarrje shqiptare. Pra këto janë nevojat e vendit, nuk është domosdoshmërisht... Po, shiko, nuk ka, Angelo, asnjë institucion që të ketë llogaritur se sa është nevoja për punëtor në një sektor apo në një tjetër. Me që i kam këto shifrat që i keni dhe ju, kam marrë shifrat e përpunuar edhe nga monitor që lidhet me numrin e të uajve të pajisur me lejë pune. Edhe është vetëm viti 2023.
Akomodimet dhe shërbime për cilën flasim ka 1094 punëtorë. Ndërtimi ka 999. Tregtia me shumicë dhe pakicë ka 848 dhe industria përpunuese për cilën po flasim tani ka 788, ka qenë sot 2023. Këtu ka dy nonsense. Nonsensi i parë është që sigurisht që është bërë një negociat midis një institucioni siç është një organizim privat, biznesi, vullnetar, siç është domethënë tregtisë, dhe një institucioni që duhet të jetë qeveritar në Sri Lanka derisa vetë kryetari i dhomës që ka qenë vizit në këtë shtet thotë që kemi rënë dakord për marrëveshje politike. Marrëveshja politike bëhet nga qeveritë. Po edhe nëse do bëhet marrëveshje politike nga qeveritë, është shumë e vështirë që qeveritë të kenë mundësi të marrin dhe të akomodojnë 40,000 shtetas Filipinas, të cilët do vinë të punojnë në këtë sektor që përmenda dhe që përbëjnë siç e thash vetëm 0.86% të totalit të punësuar në Shqipëri. Një shifër e pandijshme dhe e padobishme për konceptin që kemi ne sot. E dyta, qeveria nuk ka tagër dhe nuk kam lexuar askund që të ketë mundësi vetë qeveria të bëhet një agjenci punësimi, pra të tërheq njerëz të cilët pastaj duhet t'i sistemoj, duhet t'i akomodoj, t'u jap shtëpi, t'i siguroj të gjitha ato detyrime që me të drejtë kërkon qeveria e Filipinës, që nga rrogat, të cilat janë taksative të përshkruara aty. Shkolla e mesme është 400 deri në 600, pra ata që kanë marrë shkolla e mesme, shkolla e lartë është 1200 euro në punësim. Plus kushtet e tjera që duhet plotësohen që ka. Ajo që mund të bëjë qeveria është thjesht që të lehtësojë disa nga ngarkesat që janë në kosto, që lidhen pikërisht me ata njerëz që dëshirojnë të vinë në Shqipëri, apo që dëshirojnë qoftë edhe nëpërmjet agjencive tuaja. Ne kemi bërë gjatë dy viteve të fundit, sidomos mbas pandemisë, kemi bërë negociata nëpërmjet agjencive të cilat janë të licencuara për të siguruar fuqi punëtore të lirë, kudo ku është, kudo në botë. Dhe provuam që ishte një dështim i madh. E para ishte dështim i madh sepse të gjithë ata që erdhën nëpërmjet këtyre agjencive dhe punuan për periudhë shumë të shkurtër, krijuan kosto shumë të lartë për ata që i kërkuan për ndërmarrjet tona, sepse një punëtor shqiptar në fasoneri me që më përmendi paguhet 300 deri 400 lekë vjetra, po e them tani, ndërsa ata kërkonin deri në 1000 euro, sepse në kostet e tyre përfshihej jo vetëm thjesht paga e punës, po do të përfshihej edhe akomodimi, do të përfshihej edhe qiraja, madje do të përfshihej edhe ato që i përmenda pak më parë kosto që janë kosto zyrtare. Pra, si do ta paguash drejtorinë e migracionit dhe kufirit, sa tarifa ka, se janë shumë tarifa që lidhen sipas ligjit për tuaj që kemi në Shqipëri. Ka një llogaritje për paratë që duhet dërgojnë pas në shtëpi. Ne kemi një ligj për tuaj dhe mbi këtë bazë funksionon dhe punësimi me punëtor sezonal apo qoftë edhe definitiv në këto kushte. Prandaj them që nëse e shprehur vetëm AKPA dhe një funksionari saj në një takim që është bërë para 3-4 ditësh, nuk ka asnjë konfirmim nga qeveria shqiptare që po negociohet për të bërë një marrëveshje apo është problemi zgjitur afrimi 40,000 fuqive punëtore, forcave punëtore. Nëse nënshkruhet një marrëveshje e tillë që thjesht hap rrugë ardhës së tyre, më pas çdo gjë është në vullnetin e këtyre individëve nga Filipina. Nuk ka nevojë për marrëveshje. Jo, në momentin që të bëhet zyrtare dhe listohen siç listohen në faqen zyrtare të agjencisë punësimit në Filipinë, për shembull Izraeli kërkon 200 punonjës hoteli në momentin që i bëm screenshot pikërisht i websajti, po ashtu veçanërisht për pjesën e mirëmbajtjes. Kërkohen po ashtu edhe punëtorë të cilët të qëndrojnë në shtëpi. Kërkohen punëtorë fabrike në Tajvan, kërkohen infermiere në Gjermani, e me radhë në shumë vëndet të tjera. Ne, a mund të jemi kaq konkurues sa që ata të zgjedhin Shqipërinë për para Izraelit, apo do të mbetet sërish tek pagat? E para mbetet e paga, e dyta mbetet të preferenca, e treta mbetet tek profesionet që afrojmë ne. Tani unë po ju them të shifra që janë të ndryshme, sigurisht dhe ne kemi këto shifra, sepse kemi dhe ne webet të posaçme. Po unë po i referohem Institutit Statistikave, që është një institucion zyrtar, i cili raporton pikërisht elementin që bëhet. Deri në fund të vitit 2023, punë kërkus të papunë, dhe ne dhemi pupa shkurtimisht, për e ke parasysh, kanë qenë 74.730 persona, jo 20.000 sa kërkon qeveria, ose sa jo të regjistruar zyrtarisht, po në total... 74.000 që janë të deklaruar, pjesa me madhe janë me arsim të mesëm, dhe 7.000 të tjera janë me arsim të lartë, brënda kësaj shifre. 32.000 punë kërkus të regjistruar që trajtohen me ndime ekonomike, që të mund të marrë që sot dhe të thuash ndime ekonomike mbaron këtu, dhe ju mund të shkonit punësojnë, dhe kjo tratativ bëhet gjithmonë nga agjensia. Pjesa më e madhe janë një pjesë mirë e këtyre janë në punë të zezë, pra ti quash që merr ndihmë ekonomike, por ndërkohë je edhe në një punë tjetër dhe pikërisht është roli i institucioneve. Ose 3000 persona që trajtohen me pagesë popunësie. Kjo është shifra më e lartë që është regjistruar pikërisht e Institutit të Statistikave duke filluar nga viti 2021. Pra, nëse ke nevojë, më së pari mund duhet që të them të angazhohen të gjitha ato forca të lira pune që janë brenda vendit. Mënyrat janë nga më të ndryshmet. Një nga motivet për të angazhuar punë kërkus të papunë
është paga që duhet paguhet në sektor të ndryshëm, që ka filluar të rritet, siç e kemi përmendur. Një tjetër element është që këta njerëz mund të trajnohen nëpërmjet asaj formulës që është mësosh gjatë gjithë jetës, pra të mësosh të ndryshosh profesion, nëse se kemi profesion, qeveria po mund të bëjë diçka, jo thjesht të sjellë Filipinasit, po mund të bëjë që rikualifikimin e këtyre njerëzve që sot janë në listat e pritjes për të marrë një punë. Dhe kjo është një mundësi e mirë për të ndihmuar ato biznese të cilat realisht kanë nevojë për fuqi punëtore. Unë nuk e gjykoj që afrimi 40.000, 30.000, sa të doni ju nga Filipinët të zgjidhë problemin e sotëm, sepse e provuam këtë gjë, ju thash, e provuam me Bangladeshin, e provuam me Sri Lankën, erdhën, qëndruan 1 muaj, 2 muaj, kostot siç ju thash të bizneseve ishin shumë të larta, sa bizneset veto qendror, ka deklarime të një pjesë shumë të madhe të bizneseve të cilët thonë nuk kemi më nevojë për punëtorë tuaj të kësaj kategorie, sepse kostoja është shumë e lartë se punëtori. Unë po them kështu, nëse ju jepni 1.000 euro për një punëtor që vjen nga Bangladeshi, jepini 800 euro një punëtori shqiptar, do ta shikoni do të vijë apo s'do të vijë? Pra vjen punëtori shqiptar këtu me 800 euro, sepse po i pagove me pak minimale, sigurisht që nuk kam se të vinë, sidomos në disa sektorë të cilët janë problematik. Ne kemi sot sistemin e turizmit që ka një evoluim shumë të madh që lidhet me të punësuarit. Ne kemi nevojë për shumë njerëz për shkak të rritjes që ka pasur turizmi. Po ne do të desha të pyes për turizmin mbare, duke qenë se doli edhe një shifër nga kryeministri për 800.000 turistë vetëm në periudhën e prillit, por nëse bëjmë llogarit, janë mbi 2.3 milion për 4 muajt e parë. Krahasuar me 4 muajorin e 2023 që ishin 1.7, është një rritje prej 600.000 vetash dhe gati më shumë se dyfishim krahasuar me 2 vite më parë. Sot industria e turizmit i ka dyfish më shumë të punësuar se që ka pasur në 2022-shën dhe besoj përgjigja është jo. Pa tjetër që jo, sepse ne kemi parë se si, shikote, turizmi ka një specifik. Turizmit e ne, parëse ishë ne e quajmë gjithvjetor, nuk është gjithvjetor, sezonal, dhe asë një punëmarës në turizm nuk mund t'i marë njerëzit sot t'i punësoj dhe t'i mbaj gjithë gjithë vitit, pra do t'i punësoj që është shorë kori gusht dhe do t'i thot në gusht që falemderi se nuk rinë do t'me mua, ose do t'marë 100 punëtor dhe prap do t'i vijë në gusht, ose në shtator dhe do thot, mua më duhen vetëm 20 apo 30, pra këta njerëz prap do mbeten nga punë, ky cikli që ndot. Unë po them që edhe sot që flasim për shkak të këti ritmi galopant të vizitorve të uaj që vinë në Shqipëri, për shkak të nevojës që ka për fuqi punëtore edhe për shkak të këti fluksi, ne kemi deficiencat më dhanë dhe munges të fuqis punëtore në turizm. Është bërë një propozim që mua më duket interesant, që qeveria dhe Ministria e Arsimit duhet detyrimisht të mbarojë 1 muaj përpara arsimin e nxënësve të shkollave të mesme, me qëllim që në muajin korrik ata të mos kenë më provime, të gjithë që në qershor dhe në korrik të aktivizohen dhe të angazhohen në të shërbimet të thjeshta që janë shërbimet e hotelerit turizmit, që është një mundësi e mirë dhe ne kemi kontingjent shumë të madh. Pjesa tjetër, ju e dini që edhe bizneset pavarësisht kanë vendimet e qeverisë kanë filluar dhe po e zgjidhin vetë çështjen e kërkimit dhe të sigurimit të fuqisë punëtore. Po tregu është jashtëzakonisht agresiv. E kam përmendur dhe e përmend gjithmonë. 600.000 vetë kërkon vetëm Greqia, e kërkon vetëm për sezon turistik. Dhe sigurisht që në Greqi, po të bësh hesapin, sigurisht paguhesh më mirë. Unë pastaj bëj një analizë tjetër për ata që ikën nga Shqipëria punojnë në Greqi, se them që një pyetje duhet i bëjmë vetes. Sa para ju mbeten për të sjellë në Shqipëri? Se mund të shkosh në Greqi, mund ta marrësh rrogën më të lartë se Shqipëria, po duke patur parasysh kostot që ke, qoftë në fjetë, në akomodim, qoftë në ushqim me radhë, sido që të jetë, sepse jo të gjithë pronarët grek ju paguajnë ushqimin atyre që marrin nga emigracioni, atëherë duhet bësh hesabin, të mbeten më shumë apo të mbeten pak. Ne kemi rroga sa personal ndonjëherë mund të rezultojë më mirë në Greqi se sa në Shqipëri, në varësi të zonës, edhe të pagës së marrë. Po, nëse ti thua që un po shkoj vetëm për 3 muaj dhe po marr 10.000 euro, po në krahasim me një punësim të vazhdueshëm për gjatë gjithë vitit absolutisht. Duhet bësh një analizë dhe duhet bërë gjithmonë dhe madje edhe autoritetet shqiptare duhet të bëjnë këtë analizë për të parë që njerëzit ta marrin këtë informacion, se shumica e njerëzve nuk e kanë. Tani, unë kam parë njerëz dhe kam si përmarës biznesmen që kanë biznes edhe në Shqipëri, edhe në Greqi. Dhe kam parë që shefi kuzhinës paguhet më mirë në Shqipëri se sa në Greqi, në disa raste, sigurisht nuk mund ta përgjigjësoj. Kam parë që nëse ikën e gjithë familja në Greqi për të punësuar me të shërbimet që ka një hotel, përfshir akomodime, restorante në shumë radhë, kam parë që të njëjtën pak mund ta merrin në Shqipëri dhe mund t'ju mbeteshin më shumë para nga Shqipëria se duke qenë se je pranë shtëpisë tatë shkon në shtëpi kursen e tjerë e tjerë. Gjithsesi kjo është një çështje e hapur. Mua më duhet të them që në kushtet në cilat ndodhet, në nivelin shumë të lartë të njësisë të akomodimeve që po vazhdojnë të shtohen vit pas viti, po dhe të fluksit shumë të madh të turistëve, Shqipëria ka emergjente nevojën për fuqi punëtore.
kam patur kontakt edhe javën që shkoj në Vlorë me një numër biznesa që merresh me turizmin dhe nuk thoshin asgjë gjë tjetër. Po ti pyesje keni patur apo s'keni patur turist? Jo, thoshë deri turistët e kemi zgjidhur deri edhe në vitin 2025 kemi pronotime. Ne na duhen njerëz, ne nuk kemi njerëz. Dhe po them që ishte alarmante në Vlorë, në Sarandë po doni që ishin detyruar që të kërkonin me ngulm madje duke paguar edhe rrogat të dy fishuara apo të tre fishuara në krahasim me një vit më parë. Sepse ka një element, elementi është që ju mund të agoni një kosto që vjen nga paga, po ju duke patur një fluks dhe duke patur një shtrirje pothuajse gjithvjetore të fluksit të turistëve që vijnë në Shqipëri, ju përmendët me të drejtë 794.000 apo 800.000 të shtatë kryeministri të një muaj apo 2.3 milion të tre muajve. Po shikojeni se si do jetë, se ende s'ka filluar turizmi, ende nuk e kemi zyrtarizuar fillimin e turizmit në Shqipëri. Në qësë si do të ketë norma rriti 35%, pastaj është... Po them, po të ketë tani kush do t'i përgjigjet këtyre, kësaj rritje, a do t'i përgjigjen burime njerëzore vendase, a do t'i përgjigjet biznesi shqiptar, me cilën fuqi punëtore do t'i përgjigjet. Kështu që këtu duhet parë me vëmendje, nëse kemi nevojë të marrim fuqi punëtore të tillë siç është ajo e Filipinëve dhe Sash Kosta, apo kemi nevojë të rikualifikohemi dhe të rifuçim në punë pikërisht atë element që u thash që duhet detyrimisht të aftësohen dhe të afrohen qoftë shërbimet, veçanërisht shërbimet turizmit, po dhe shërbimet të regjimit të rrugën dhe aktiv. Qëse marveshja bëhet në qërëshorë, nuk besoj të vinë në kohë për këtë sezon turistik? Unë nuk besoj farë që do ketë marveshje, një e para. Dhe dyta është tjesht iniciativë private e individve dhe qanë të domat e trektisë, apo individve brënda domat e trektisë, që e kanë këtë nevoj dhe kërkojnë që të shprejnë këtë nevoj qoftë dhe në media. Unë isha i befasuar dhe i shqetsuar nga funksionarët e agjensisë kombëtare të punësimit dhe të aftësive profesionale, kur deklaruan që ne kemi një shtet, ma ti duke mbajtur dhe sekret shtetit, se s'kishtë asë një fështu e të mbajtë sekret në kështë të e mbërë më dhe. Kishin frikë mos të rishin vëmëndin, por që e morën të gjithë vëmëndin gjithë të si. Po sigurisht, s'kishtë nevojë për të aftësheur. Unë gjykoj që agjensia vetë nuk e ka këtë mundësi. Agjensia vetë, si pas shifrat Ministrisë Brëndshme, që nga viti 2019 dhe 2023, vetëm 24.590 lei pune ka dhënë gjësej. Vetëm kaq ka dhënë, ju e përmendët pak a shumë e shifra. Tani mendoni që do t'jap brenda 2 muajve apo 3 muajve sezonit do jap 40.000, pak e vështirë. Megjithatë inteligjenca artificiale, megjithatë le të jemi optimist zyrtar, le të jemi optimist zyrtar. Mua më intereson që tregu të mos ketë mungesë të fuqisë punëtore, që pika elementi që lidhet me shërbimet, sidomos shërbimet e turizmit, po dhe në sektorët e tjerë, madje edhe në ndërtim po doni, pavarësisht shifrave në ulje, të kenë mundësi që mos i mungojnë punëtorët. E rëndësishme është performancë mirë, sepse do na vinë njerëzit nga Filipinet, po do na duan kohë që të mësojnë 5 fjalë që të merren vesh me ne, se kështu ka ndodhur gjithmonë. Dhe e dyta, do na ikin prapë siç na ikën Bangladesha, si Sri Lanka, si tek shumë radhë, gjë që është mjaft e vështirë. Një nga sektorët që ndërkohë është ankuar vazhdimisht krahas problematikës vazhdueshme me rënien e kursit të këmbimit të valutës europiane, edhe për fuqinë punëtore ka qenë sektori i prodhuesve fasone të veshëve dhe këpucëve. Ata kanë zhvilluar një takim përgjatë kësaj jave me përfaqësues të industrisë së tyre dhe me dy ekspertë gjerman për të konkretizuar një plan se si mund të kalojnë drejt ciklit të mbyllur. Nga biznes me kontrat në cikl të plot prodhimi. Ky është plani i fasonove për të transformuar në një industri të mirë fillt mode, ku i gjithë procesi nga lënda e parë tek dizenjo dhe prodhimi të bëhet në Shqipëri, duke garantuar më shumë qëndrueshmëri për këtë sektor, më shumë vende pune dhe një vlerë të shtuar në ekonomi. Cikli plot nuk do thotë gjë tjetër, vetëm është do jetë vetë biznesi, e cila do merret me modelizimin e kampioneve, e cila do merret me vlerën e lëndëve të para, me aksesorëve, dhe produktin përfundimtar do ta japi dhe do ta shesi pothuajse klientëve që kanë, por edhe klientëve të ri. Pra, po flasi për një vlerë të shtuar të ekonomisë shqiptare. Por sfidë për të realizuar këtë kapërcim mbetet mungesa e fuqisë punëtore. Për këtë arsye, shoqata Pro Export Albania në bashkëpunim me shkollat profesionale dhe universitetet po punon për të ofruar trajnime dhe për të orientuar të rinjt drejt degëve që i përgjigjen kësaj industrie. Tashmë jemi edhe në fokus edhe në bashkëpunim me qeverinë për të bërë edhe Akademinë e Ekselencës të Modës. Akademia e Ekselencës së Modës është pikërisht për të ofruar sa më shumë të rinj drejt edhe për të fokusuar drejt këtij sektori. Moda në fund të ditës është një art. Dhe si e tillë, mendoj që është dëshira e çdo të riu të mund të shprehë mundësinë dhe aftësitë e tij, por patjetër që duhet një trajnim i dedikuar profesional. Por sa interesante është industria e veshjeve dhe këpucëve për të rinj që aktualisht studiojnë në këtë degë
dhe si e shohin ata të ardhmen. Të them të drejtën e shoh goxha interesante, po ndryshon shumë, edhe mendoj që po na ofron mundësi që ne të hymë edhe të hapim bizneset tona, duke qenë se ky është momenti perfekt, duke qenë se nuk kemi shumë konkurent, mendoj pse jo, të vazhdojmë të hapim bizneset tona, ndoshta të vogël sot, por të mëdhenë e nesër. Për ne si student, normalisht që është paga, është një faktor kryesor, por edhe oraret janë një faktor kyç që neve zakonisht na stepin për të vazhduar një punë, duke qenë se nuk ndjekim dot edhe studimet edhe shkollën njëkohësisht, na nevojiten patjetër orare të shkurtuara. Kjo qasje re industrisë me material porositësi po bëhet domosdoshmëri, nisur nga kushtet në të cilat ndodhet sektori, për të mos e parë zhvillimin e tij vetëm në shfrytëzimin e krahut të lirë të punës, por për ta kthyer në një biznes të mirëfillt dhe vlerë të shtuar për ekonominë. Bardhi, praktikisht çfarë flitet është të kalojmë nga porositë që na vijnë nga jashtë me dizajnin përkatës, me stilimin përkatës, me gjitha prerecat që copë duhen sipas secilës kategori. Të vjen ndonjëherë edhe materiali i përcaktuar se kush do jetë nga filan furnitor, ti thjesht shfrytëzon krahun e lirë të punës. Nga kjo gjendje sot, ku është mbi 90% e sektorit industrisë fason në Shqipëri, synohet që të stilojmë vetë produkte, të bëjmë ato gati, të gjejmë edhe materialin, të sigurojmë se edhe linjat e makinerive që kërkojnë investim sepse një pjesë nuk i kanë të tyret, dhe më pas to ne t'ja ekspozojmë partnerve tanë në Itali, Gjermani, Spanjë e kudo tjetër, dhe ndërkohë është një sektor që ka një konkurrencë jashtëzakonisht fort nga Kina që aplikon më së miri diçka të tillë, Turqia madje ka kaluar edhe me brendet e saj që nuk ka nevojë më të shesi në për kompanitë të tjera europiane, ka brendet e saj turke, dhe ndërkohë jemi edhe në një gar me kohën ku nuk kemi kaq shumë student apo profesionist të stilimit të dizajnimit. Kemi vetëm disa të rinj të pasionuar që kanë bërë vitet e fundit në një kurs profesional apo maksimumi një shkollë të mesme profesionale ku ka marrë disa baza, po jo një përvojë reale që kërkon një sektor i tillë si stilimi e me radhë. Mendon se kjo garë me kohën mund të realizohet përpara se eksportet e fasonëve të bien në një shifër edhe më të ulët se çka kanë sot? Jo, mua më pëlqen shumë optimizmi i këtyre drejtuesve të ProExport Albanias. Është i çuditshëm ky optimizëm. Po pas dhe një element që gazetaria juaj e evidentonte në fund kronikës, thoshte që me material porositësi do prodhohen modele të reja. Me material porositësi nuk prodhohet asnjë model i ri, sepse ai që të sjell porosin e ka të zgjidhur modelin dhe ka të zgjidhur të gjithë strukturën. Unë kam përmendur 100 herë dhe po them që mbyllja e ciklit në Shqipëri është një proces që ka të bëjë me ligjin, që ka të bëjë me ligjin doganor, që ka të bëjë me konventën europiane, paneuropiane, kapitullin 2. Kam përmendur sepse nëse je në sistemin e regjimit për punimit aktiv frapë material porositësi e ketë pamundur ta mbyllësh ciklin. Ti do të marrësh porosin, do ta realizosh gjysë produktin, ne ke gjysë të gatshëm, do ta bësh produkt të plot dhe do ta eksportosh tek ai i cili ta porositë. Po pse e quaj optimizëm? Ta kemi që përmendur në fakt kishte lidhje me një tjetër gjë, kishte lidhje me një model apo një modul që kishte paraqitur pikërisht kjo shoqata e eksportuesve për sa i përket shkollave të arsimit dhe formimit profesional. Ata e ndjejnë Akademinë Ekselencë. Është vërtet, e ndjejnë vështirësinë që duhet të kenë burime njerëzore të kualifikuara, po këtu ka ndryshim shumë të madh. Midis nevojës për të bërë rroba qepse, sikundër ajo studentja e përmendte, dhe midis nevojës për të bërë industri të rroba qepsisë, pra këtë rasin që janë dy gjëra të ndryshme. Ju mund të bëheni nesër rroba qepës, mjafton që të merrni një shtëpi me qira, të blini një makinë qepse dhe të qepni sipas dëshirës tuaj dhe të shisni. Po ju nuk mund të bëheni industri për të plotësuar kërkesat që ka tregu vendas apo për të marrë pjesë në feshën e modelet që bëhet. Pse? E para që duhet sigurojnë lëndën e parë dhe unitash që lënda e parë është një gjë që kjo është pikërisht vendet që përmenda unë janë prodhues edhe të lëndës. Po patjetër pra, po unë të them që në kushtet në të cilat janë nuk të lejon Bashkimi Evropian që ti të kesh mundësi të prodhosh made in Albania. Kjo do të thotë të prodhosh made in Albania. Kjo do të thotë që ta gjesh tregun vendas, ta gjesh lëndën e parë dhe ti do mbetesh pas në momentin që do kërkosh modelimin, stilimin, të cilat sigurisht janë certifikuara, janë procese industriale, nuk mund ta marrësh Pierre Cardinin dhe ta prodhosh në Shqipëri ti vetë markën, sekondër ka ndodhur në 2-3 vende këtu te ne, që janë bllokuar më pas pasaj nga agjencia për katse. Kështu që e rëndësishme është që ky sektor që ka probleme të mëdha, që vijnë qoftë nga ero që përmendët ju, po sidomos nga mënyra se si kërkon të zgjidh problemet, do të vazhdojë që ta dëmtoj sektorin. U kërkuar që ky sektor të financojë nga qeveria me një garanci sovrane për 4 miliardësh.
afati fundit është në tetor. Deri më sot, me interesimin që kam parë, nuk kam gjetur ende aplikim për këtë kredi. Kam qenë i befasuar kur kam dëgjuar drejtues të kësaj shoqate, e cilë thonë që qeveria ka zgjedhur 4 banka të nivelit të 2 të 3 tonë këta, unë se di ku e gjenë këtë të 3-ën, po kështu thonë, dhe unë jam i detyruar të respektoj me atë që thonë, se në Shqipëri ka banka tregtare, që quhen banka të nivelit 2, dhe janë ato banka të cilat sot mund të japin kredin duke bërë shumë analiza për të marrë kredin, se askush nuk tjep kredi se qeveria të ke fondin e garantuar. Një pjesë e mirë e këture bizneseve që i njofë personalisht, sot kanë akoma pashlyer kredite Covidit, janë të detyruar të shlyen që të drejtojnë bankas. Një pjesë tjetër janë të detyruar që të bëjnë analizën e kredis nga oficerët e kredis për të parë nëse kanë mundësi, sepse vërtet 70% e kësaj është garantuar nga qeveria dhe vërtet ka të një kohë grisë pjesë që është që ata do kenë mos i paguajnë interesat, por cili është aftësia paguese e këtyre, ku do prodhojnë dhe ku do shesin këta. Nëse këta pretendojnë që do prodhojnë made in Albania dhe do shesin në Shqipëri, duhet më tregojnë çfarë studim tregu ka bërë dhe sa shite në Shqipëri produktet e tyre, të cilat ju thash, sot janë me material porositi. Po e anashkaloj këtë, po them po, janë me material me lëndë të parë që këta e kam blerë në Turqi, sepse shkuan në Turqi dhe ndoqin një panajir. Ku do t'i shesin, cila është analiza e tregut, çfarë studimi është bërë, dhe ja janë ta afta të konkurojnë një po them tani një agresivitet të dukshëm të tregtarëve shqiptar, sepse ato produkte që prodhohen në Shqipëri, një pjesë më e tregtarëve shqiptar për interesa komerciale, për interesa të biznesit i ka sjellë në Shqipëri. Kush do të konkurrojë atletet, këpucët e X kompanisë që duhet përmend emra? Pra si do të konkurrojnë? Dhe e dyta është ky problemi që thash që është problemi i madh që lidhet pikërisht me ligjit, me kodin doganor, që në momentin që ti kërkon të prodhosh brenda vendit, duhet të dorëzosh 20% TVSH. Që është pjesa e parapagimit që bën kurime me material porositi. Është një çështje e madhe, mua më vjen keq që ky grupim apo grupimet e tjera nuk kanë arritur dot që të marrin studio të saktuara ligjore, konsulente, fiskale kështu me radhë, që t'i bëjnë të qartë këto element që mbyllja e një cikli të plot prodhimit brenda vendit nuk lidhet me regjimin e përpunimit aktiv, nuk lidhet me material porositin, por lidhen me iniciativa të biznesit të cilat sigurojnë të gjithë hallkat e këtij procesi për dalë me një produkt të gatshëm. Dhe ju thash, ju me të drejtë përmendët që produkti gatshëm s'mund të shitet as në Itali, as në Gjermani, ku janë vendet kryesore, sepse Italia dhe Gjermania kanë produktet e tyre, s'kam pse të marrin produktet shqiptare. Këtë gjë e kanë provuar. Kanë edhe stilist më të mirë, edhe mund ta prodhojnë më lirë diku tjetër, nuk kam se blend designin tënd në fund ditës. Megjithatë, përderisa kjo industri beson që mund ta bëjë diçka të tillë, ka pajtuar dhe konsulent të huaj. Shpresojmë në të mirën e ekonomisë jo, të mund të realizojnë. Konsulentët e huaj gjermani ishin në tjetër gjë, ata kanë ardhur, kanë bërë 2-3 seminare të tjera, ata kanë patur pikërisht elementin e zinxhirit brenda vendit, e zinxhirit produkteve dhe është ide tjetër. Nuk ka të bëjë me këtë sektor, ka të bëjë me industrinë shqiptare në përgjithësi, jashtë regjimit të përpunimit aktiv. Ndërkohë shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, kur të rikthehemi do diskutojmë për zhvillimet e tjera që kanë të bëjnë kryesisht me çmimet.